Lartmadhëria në Gulkëm të vërtetohet për ardhja e tij nga kastriotët. Ai e meriton plotësisht emrin Skënderbeu i tretë. Do të ishte më mirë që mbreti të sillte një histori nga Franca. E keni gabim, kushëri. Anglezët kanë traditë në qeverisjen mbretërore. Zonjush, kushëri, me ju do të vi edhe i mëmbes. Kujdesuni për të. Do të bëj çështë mundur. Thank you. Bani çmos që historianit i duket çdo gjë e bukur. Mos u shqetësoni zotri. Siç ju thash, do ta filloni me tarim. Në prefektura ka rreth 1800 banor, një burg, postkomandën edhe një shkollë fillore. Mileti është pak harbut, por ju do të keni punë me ata të Paris, të cilët janë bujar edhe havarda. Të marrën masa urgjente. Ministri punëve të brendshme. Historiani për Ingliterët do të filloj turneun e tij në prefekturën dhe komunën e Jugut. Është detyrë që secili qytetar dhe katunar japë informata në lidhje për çdo dieni që ka për familjen mbretërore dhe dinastinë Zogolli. Përveç kësaj, vizita e zotit Bill Jackson do të shërbejë për tregu para kur... Edhe këtë të sjellim u, sosën u durak të si? Qytetërimi fillon nga nevojtorët Zenelbej. Vareni drejtë se keni shtrembër! Mihal, urdhëro. Isha ato plerat aty. Një shtuk. Shtuk. Vam aty një reklam dhe i maskojmë. Shumë bukur, mjafton që historionit mos i diktoj. Gjave libri që në keshë përmës. More Fejzo, lepe, i do gje libra të ndaluara? Ty mundzora. Fejzo, ndesha dhe të numërin e fundit të revistës Bota e Re. O, s'ka ardhëm akoma dhe kam një mojë gjithë në qërpës. Me Vlad. Lepe. Vëri Flak. Pse, zoti Muarrem, ju nuk i doni kapitalet? Këtë drejt, Veli. Sot e gjithë botat coptohet të vërin që kapital, kurse ky do t'i vër Flak. Do gjeni Belan me trektarat, zoti Muarrem? Apo nuk tërbohen ata kur u cënon mallin? A, të digni librin çdim për cjapin. Hajde de. Po kapitalin? Ç'të ke që ka cjap? Pse ta djegi? Ky nuk është i ndaluar. E ka hilën brenda. Ti e di çfarë një komunist në gjyqin e Tiranës? Ne nuk kemi në krye një mbret, por një cjap. Apo jo Fejzo? Po po, bile cjap nga mati, tha një komunist tjetër. Mos more. Dhe marqoni ju. Po, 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 sa plenë e ngërmullut. Që ti bësh, e ka përkollaj Mileti. Mjallo, mushe me ujo pëshur vete. A, s'kam që bëj. Kjo ndërtua që kur erdi historian i parë. Për sa më dhatë, a që mund aga pitemu. Që të vi uj, duen tupa dhe një tullum. Gjaj ku të dush. O bëj ujnë t'hilet për pjetë, o këthe parat. Them, ti kërkoj hua kolonisë italiane për te? Mihal më se s'jatë për shkot zirë tu, për zë aty të magazini ke. Ma ke mirë si kur t'inaguronim sa ati. E mërë se kemi inaguru tri herë. Jo mërë, jo se kjo në nderone, jo mu ati. Me Shatrevanin të rina do duke tamam si Evropë. Zote nëm prefekt, Gëlqeria nuk del për të gjitha pëmët. Ly nga na e dukshme. Se mos historiani do t'i si dhe trotu. Pa, pashe. Kjo që po vjen historiani, se u pastruan tërë plerat të qytetit. Inshallah vjen çdo javë nga një. Bukur Zenelbej, eh? Ja, ja, iki këto me të budha se s'ka lezet, në s'kemi e s'kinema këtu. S'prish punë, mor Zenelbej. Mjafton që historiani të kujtoj se edhe këtu është Oksident. Nuk thu që që ne i solde nga prefektura. Në skrim. Më është bërë e mua rejmi për të kapër atë ta gramlenësin e rejmë. Po po kjo këshu, vjen bi i botës nga Tirana me firme me vull, rëmben taksa dhe krizën e ikër, vada i tjo këtu. Ti kishim ato para sot, jo e një, po 5 vetër vanë, në tërë. Ua, kja mërë të menje se Nelbej se ishte hajdu të ikë, mërë, ikë mërë, tjera mërë, ka mos prekme dorë, ikë mërë, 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 Më shumë nga të gjithë është telekosë në prefekti ynë. Ska fa e gjori është në alë. Nga pritje që do t'i bëhet historiani të varet karire e ti. Po su kënaq historiani, aha, vatë e ndra e ti diplomatike. Nuk ka më konsul në Evropë. Edhe Zenelbeu se qka? Thonë se historiani është i fort tamam s'një dem. E ku do që vete,
u bën dërman grave shterpa. Këto të belët zbesoj t'i shëroj. Do zoti jo. Ne duam të shuhet fare belerve, jo më të shtohet. Fejzo, që kemi më? Ha më, Fejzo. E shtë kemi, ja kështu. Po e shtim? I Gjori post komandant, kara në dashuri. Ska faj lugati, 20 vjet ka qak, janë ndrydhur ndjenjat. Ere bajgën, e ja bëjmë shak. Selma, merë ato qelësat e makinës. Resul, gjerë këtu atë qantë, Resul. Në këtë qantë e tjetër. Zotni, zotni, kjo është historiani dëgjuar Bill Jackson, kurse unë jam kushëriri tretë ministrit jashtëm. Gëzohëm shumë, unë jam djali kryetarit të bashkisë. Kushëri i ministrit brëndshëm, me zanat të gamë ledhës. Hecë. Në pyll ka dëzim. Jo, mërë. Targa mërë si rem, të duket t'i kapi. Hele. Pusi! Pusi! Oh, më shfutur. Su mërësi, se në mëse në të gjithë për su mërësi. Pusi! Vëna, oj. Mole vjetë ti se oda tru derë! Qfar bënë mëre, imbecil? E di me ke këtë bësha pëja? Zonjusha është mbesa e ministrit! Lere këto palavrë si haun, hajtë e sërpa! Hajtë! Who are you, mister? Ore, mje kështë qafë! Hajtë se ta regullojnë ndë! E sërpa! Këpu! Bandit! Hajtë e kësot i më arrema ti! Qështë? Po më lidhen kokat e tarinës. Si qdo natë, shosisim punët e i qymerit. Esë për para pëtër! Esë për para e mësë bëndën një fëtë një mu! Se të shkullë mjekë që! Esë për para! Bjeri me vlanë, bjeri, shdëpin i dru, se jam bashkëpuntorët e ta gramblesit remata! Esë për para mërë mjekë shqepë! Esë që të të rrjenë, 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 rrjenë! Hojte për këtu! A nuk e shef, kjo është vetëm për të hujë! Esë për shqesno këtu! Esë për para! Bëllë atë po, bëllë atë po! Zoti Maslëm, zhbërë me të dyshimtët. Ska vend. Agapit e mu, shtesa e burur ka 3 muaj që mbarua. Përse nuk e mbush? Ja i futa, mëse të ushej. Porosi ti të sjellin bukën me vete. Burgu nuk është teqe. Po napim lajme nga bota. Ron, Agjencia Stefani për gënje shtronë. Zonet si qarkullojnë për jashta. Zoti Maksut, të kërkon post komandan Muharemi. Janë veshuna nga qdo themel dhe janë një qëmim tendencioze dhe për të trubullu paqen në dretik. Rome, po kjo agjensi, thot. Morën qafë, morën, vike. Që patë e zoti Maksut? Zonja është me se ministrit, morë. Jam zonjushe, rufjan. Ka për një tërë, morë, butalen. Këta shikoni. Vete gatove, vete haje.
po marrë vezhgjë. Do t'na i paguani shtrinjtë që bërë, deri balatë do t'angojemi për ju. Kam t'i një që këtej se kam minjë, u përën e ju! Hel! Hel! Zonjushe, zonjushe, burdoni, cili është puti juaj, cili është keni juaj? Zonjushe, po të zoni meni dhe këta tjera. Kujdesi, zonjushe, mos të rëshitni. Më lutim, mos të rëshitni. Avash, avash, me kujdes keni. Do të ishim këtyr me njerë në Tiranë, po nuk kam qarti bëj zonjushës. Që qërë që shpëtua me kaqë. A thua? Pas me e të kësheshi. Kalo. Hajtë, këpu t'i qabën. Vërë, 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 Ajde, më shpejt, më shpejt. Janë që leshet që u dha me rasë 25 vjetorit pambarësis. Me t'u larguar historiani dhe të dorëzoni, ha? Ajde, më shpejt. Vini gishtin të ajo karta aty. Shpejt, ajde. Më lëvizni. Aljezi, kërë të dhemë të shtoqe, më të përë, pa, pa, pa. A kjetë alegri, sa ma shumë. Po, kërë, po, kërë shumë. Gjendal me blani! Urdhoni! Mos harro, sa herë që të kruj kokën. Sionon! Unda, hiqat gëmën. Dhen. Zdrejkin është grumbulluar gjithë këtë popull. I ka ngë njërë, u kanë thënë se të shpërndaj në dritë pas ceremonis. U ta qoj gëmërin zotin Maksut. O, u të thash për alikon, mërë hajpan. Mjall. Po, gjithë të plekë. Që t'i pisle këm mërë. Gri huri mërë, ju nëj huni mërë. Shtini tjetër vështë shtriheni. Arden bela, s'kam. Mihal, urdro. Sejt! Urdro, thoti Maksut. Ti që shpejt. Hajt, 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 hajt. Merët, hajt. Hajt, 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 Lani mërë dhëmë, lani mërë dhëmë të të shohë historiani që keni parkun plotë, ha mërë, mërë mërë, mërë mërë, ashtë, mërë dhe ti. Ajde gjëhete. Halin, halin të historiani, ajde, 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 Hajde, hajde, hape qikru, hape, hape nuk! Hape qikru, hape marti! Po të kitë mërë, për plas duar ti mërë, të qëri! Allegro! Misarë, misarë, gëroni! Zoti, historian, Sonjusha, Shadie, edhe ju, Zoti Karafil! Më lejoni që në emër të banorëve të nën prefekturës son t'ju uroj mirëseardhjen. Visita juaj na shton gëzimin se bëhet në një qast kur në qytetin ton do t'inaugurohet vepra oksidentale që do të zbukuroj rrëm vepra oksidentale. Në këtë rast urdhroni të bëjmë një fotografi së bashku. Ajë, largoni, largoni.
këtej. Hapni rrugën i Sojan. Te Shadrivani. Meni, vaj gati aparatin. Ciao, ashtu, gati. Jo, zogun atje, jo, zogun tim këtu. O, veli, preju a kokat e nuk i të kato e. Gati, me që ndep. Në theve bringës, në theve bringës. Ajde, le mori, shkoli. Dhe tani, zotri, lejoni, fillojmë ceremonin e inaugurimit të Shatrëvanit. Zonja dhe zotri, në këtë qast që po përjetojmë me banorët e nën prefekturës son, në sajet kujdesit atë nërë të nëltë malnis, rafë kujdesi atë nërë i nëltë malnis! Sajet kujdesit atë nërë, rafë kujdesi atë nërë! Sajet kujdesit... Rafë kujdesi! Ashtu... Marrë më mahiq këtë hajvan. Kjo vepër mëllore. Rrëtë! Olje dhe kocka. Qenërt në prefekturës son do të shërbej si vend qlodje për gjithë ne që grumullohemi këtu për të freskuar. Hajde qërë. Si duket kanë shërit derët, po hajde t'ikim shpejtëse! Një minutë sot i mazlumë, shpejtë! Lotë tra popullore, kësohet të ligi sot i maksimë! Në gjithë sot i në bëndë më sigur se nuk kemi ndërmën të shesim dhe një lëkurën presa! E, si me se po në që lojë! Milori, venite kua sopra! Nuk bëjtë të mërë zëni para firë, për zonjet, ku do se nga mërë shqirtë! Një minutë da, ose më beta unë i gjori, prapa! Facciamo! Facciamo! Grazie a tutti! Giulia! Giulia! Fatma! Giulia! Giulia! Fatma! Ruce më përkloj, shty me këqu. Ashtu, ashtu. Bej, o bej. Ema i desi. Zonja juaj e jam? Jo, kjo e shqiptoria, gra kamun, katër. Që nga i forzën e lbej. E për si bësh, ta e pësoti ta katër. Women have war in mouth. Shdo të zotë historia? Shdo të lumbë grave shqiptare që bëhen co për burat. Në Anglin nuk u avarin fare. O, të në avarin se kërset kjo pas doj. Ore, i kam blirë të katër me vlurin dorëm do. Një filozof ka thëmë. Êshtë më letë të qeverisë është një mbretërisë e sa një grua. Laf me dhe, pas ka qenë buri mënqur. Se që e qëmë për qeverisur ka të grah këj gjanë, mandi. Po që për zoti Maksutë? Zere se erdi. Zonja dhe zotri. Zonja dhe zotri. Zonja dhe zotri. E shtrojmë këtë banket me rastin e vizitës se historianit me fam, që historianit me fam, rëvë vizita historianit me famë! Hurra! Vini re! Kërë fillon s'di të marodhi.
Mirë thot. Mua më griu. Zotri, mi dismira ditve që kemi kaluar, e që do kalojmë, do të gjenën edhe ditë tjera, që bankete si ky, do të shtrohen edhe për miqë të tjerën. Të mbetën sët nga kodra zë nërbej. Po që ata dëmbelat e derit, ushtruan të anë, me o zëdhas dhe kanë nërmën të ngrijet. U lodhen që qarë. S'pas kanë hiqë o reks. Mos ki marak, do të vidita do t'i vjellin të gjitha. Zoti Karafil, i thoni zoti Jackson, se pikrish këtu gjaja në Altmanis kreu një akt heroik jashtë zakonisht e të mërshën. Që të këtë bërë kë gjaja i mbretit që bëhet gjithjo gjullur? Ti jetë me gjithë mëndë që ka një damar nga Skënderbeu? Në këtë vënd theri një qingitë ka me gamit janinës. Burgu im pëmbushet me komunist. E ke gabim, se komunizmi nuk mund të lëllëzoj në Shqipëri. Te kjus ka klasë punëtore. A të mos e thuaj, zotni. Në Tiranë uzun të rata komunist, u bëj gjitha i gjyqë. Unë kalamajsh, aventurier. Nuk janë kalamaj, jo. Janë të rezikshë. Kam qënë vetë në atë gjyqë dhe i kam dëgjuar me këta vesh. Në ardë madhënia i syrgjynosë. Ne ande nga Tirana na apin shumë të lashë. I silnin burgun tim pa va ndrejtë sa marim. Po të ketë në një dhe këtu të këne. I kam thënë Muharremit. Hë, po të qepë Muharremi. Zene Lëbej, të bënjë resë me këtë medali? Unë e di që ti shkon me gjinën pirinatin tim. Po ja ku po të themë. Po të pash edhe njëherë do t'i themë sa shoqe, rufjan. E ke gabim. Lidhja komeve ka rënë hallë. Një shtëpi me 40 fleshë, kujt janë prishë, kujt janë rreqë. Italia qajë se nuk i mjafton tokë. Japonia dhe Gjermania se nuk i mjafton naftë. Japonia s'ka është i kërkoj lidhjes. Aty e ka kinën të shtri dorën të tamarë. Në në prefektura jonë, zënë vendin e parë, në gjithë mbretnin për punë të pjesë. Mjafton të themi se tek ne hargjohet 20 herë më shumë raki se sa vajgurit. Do t'i themi Sorianit që këtë ta fut në kapitullin e mirëqenjes. Punë e rakis ashtu është zëtërin. Po në prefektura jonë, ze vendin e parë edhe për numër në sëmundjet. Mjafton të themi se përveç flufi. Ato i a thoni do një Sorianit tjetë. Ky nuk ka ardhur për sëmundjet këtu. Do t'i Jackson do të shkrua historinë e nartë madhënis. Në rojë. Dhe do të fute një histori të gjitha ato gjaqe që e meritojnë. Ja gëzuar. Gëzuar. Gëzuar, zoti Maksur. Alegria. Të paqen, zoti Muharrem. Do të ndaj, Zilfia. Më është bërë si motë. Mirë do të bësh, ndaje. Si këte rrise. Dashuri. A gjitha mirë. Gëzuar. Gëzuar, Zilfia. Zoti Karafi, lutem. Urdo. Të lutem shumë i thuaj, zoti Historian. Të më dërgoj një milion për ato 4 shterbat e mi. Do të asjel se zbën. Që kur të pjellin, do të bëjnë një një, po dy për njërës. Masha Allah, gëzuar. E të pa qa gëzuar. Zoti Karafi, bëj që mos të mje pëtë mundësia të bëj trektim me Angli, se Italia mi mërbat javali kurat e një. Mos ki me rrët. Kam një lutje, unë ja thonë e zotristia, se shpirti ma do që ja tak të bëni këtu në konakun tim, se polajtë të flini atje në anin e ati ka ori derit mi halit, nga dhe mund do zini mora. Jemi te për të kënaqur nga bujaria juaj, Zenelbe. Në historinë e mbretit do të hyjnë të gjithë ata që sakrifikojnë veten edhe gjën për nartë madhënin. Ky është lavë me vënd, ja t'u a dhe mund. Këtu teknika plot zotri bujarë që me siguri do t'a meritorin t'u shkuje emri nga dore zotristia, Bill Jacksoni dhe më vënd. Ju, Zenelbe, duke një njeri i denjë për konsideratën tonë. Faleminderit. Bile, ky është edhe mendimi zotit Jackson. Yes, yes. Nërsa për ju, zotit Maksut, kam përshtypjen se pas incidentit, vështirë është të realizohet ajo ëndra juaj diplomatike. Vesh në i dashtë qefi zonjushës Adie, të cilës me leoni të athem në koefidencë, si e leja juaj këllën përshtypjet veçan. Këtu, oh. Tha, këtu, Varos. Ajo bëshka si në erdhe në fidhim ishte kjo. Do zotit gjenë këtu njeri unë e zemrës vetë. Si është e mundur? Të redire male. Qupa që kështu e kam. Po t'isha në vëndin tuaj, zota linja të mund biste kur kjo rast. Zotë sa frikë që kam. Një gjë po ju them. Zonjush e Shadie është një vajze për kryer për ju. Kam pasurit të madhe. Pasaj mos aroni dajnë e saj, ministrin e jashtëm.
ajo mund të bëhet një urë që ju mund të hidheni prej këtu drejt edhe në Evropë. Daja ju çmon shumë. Me gjithë men? Max, pse si e martua? Akoma nuk ka dal fati, zonjë. Oh, fati edhe kërkohet. Po ju, zonjushe, a këni menu për martesën? Ndëroj një burë me sytësi, me mustaqi, po? Me flokë të drejt, me vis në mes. Oh, me një bal. Oh, të vogër. Oh, i pjekur. Si luma që do të ketë të fatë? Këtë fatë më të ketë dhe një njëri si ju. O, zotë, tjetë më të ketë. Max, dhe që? Jo, jo, vola, ashtu këtë zënjushe. Oh, Max, më prit, Max. Mos të tremni, zënjushe. Mos të... Oh, dhe nërbesha qemi. Oh, dhe nërbesha qemi. Na, edhe hap sytë se po i humbet të vdikë sot i Maksu. A ka larë dhe në dorë, ashtu. Me vlam, hajde vazhdo këtë. Të kam gjatë. Del marçan. Hajde më them zoti muarem. Më lisë edhe mua me këta. Lere hat Josif, se më këndon kokoshi mbi samar. Nuk pret puna. Ja zëre se jam rebel si këta. Edhe un jam kundërshtar i zogut. Aman, zoti muarem. Marrë sto. Lëshoja mora pizdevek. Lëshoja mora pizdevek, se nuk janë si ti ata burra që futen burr. I poshtër, raft të duçja. Viva Benito Mussolini. Hajde vazhdo. Hajde vazhdo. Rrofizmi. Mbyllë morat kamarë po them. Rrof zogu i par. Viva li re. Rrofsania, më se jeni princ dati. Mir, mir. Pa do t'a shofë shkur të Vitalia. Sifka, kote ke. Shaj ore mbretin që do të fusin brënda. Do të futem se zbën. Njerëzit me rëndësyhin në burg. Atere ka se ishte shkrua historia për mua. Zoti Mihal. Në mërë qështë. Erdi historiani. Erdi ku? Ja tjede të sheshi. Apoj, apoj, qëtë rapë. Ti mërgo marrë shpën këtu ti. Unë prura këto gazetat për juve. Ikë mërë. Hajtë, këpu qafë. Ikë mërë po them. Mi jep gazetat. Akshamin, akshamin. Por do të të maslumë. Petit Parisien. Le petit Parisien. Pa unë nuk di gjotë huaj, zotë imjan. Punë e madhe. Rëndësi ka që të kujtoj historianin që dini. Qko me di. Kullo e Babilonit. Ta shumë e drejt, zotë i daskal. Shumë e drejt. Por dro. Lere gjvete. Letë kujtoj historiani se qyteti jonë zjem nga kulturë e madhe. Zoti Mihal, marrë një valë dhe bash! Hikë mërë butalë, hikë mërë butalë e dirë për jashta! Hajë, puqa! O, qinë më i qene, na bere këtë Napoleonin. Na merove, më i na merove. Një vend kefi birinji, zëti Jackson është, e kafe shëndar. Very well, very well. Urdhëroni. Gruni se rrisën e bëbë. O, mjë sërdhëtë, mjë sërdhëtë. Kalosirëthet e qirje, kalosirëthet e. Ara, ara. Mi se në urdhërot. Zotë i Mahalit, mi se në erdhët. Kesh buar, minë. Përëndelit. Hajte urdhëroni. Një tjeta. Tjeta. Urdhëroni. Që thot kjo, Oveli? Shiko, shiko. E dim që je sklavëruar o popull dërzi. Dhe s'dit të bësh një pyetje, t'i japësh një përgjigje. Por duhet të mësosh se ndryshe je i humbur. Mjerimi ka këtë të mirë, që e ze përfyti miletin, e asjel mën në kokë me pahirë, në qovë se si anëzirë shpirtin. Arsyeja, se përse arka e shtetit shqiptar, ka qindra e mira për Ahmet Zogun e palatin e ti, nuk është se ky është kusar, por ka edhe një arsye tjetër, se ti more popull, i le këta kusar të të vjedhin, i le të bënë qef në vjen, kur ti
Ngorthuri. Res me gji. Sa ka gji? Presim që Uria ti zgjoj energjitë e fjetura e të të bëjnë Luan si që ke qënë e si që duhet të jesh. Në daqë, mos u bëjnë. Po atëhere gatitu të vdeqë. Shtri unë bigërmadhe të tërmedeve komtare dhe të bëlbëzo. Rovë Sultan Kukudhi, shpëtimtarja të dheu. Mjaftë! Pa në li, zotë i maksu. Shemi. Zotë i Mihajta. Urdra. Na i mërë këto gazeta. Tina edhe zotë i maksu, janë ato që erdhë nga prefektura. Po, po, ato janë. Duhet t'i kishe parë për para unë, po. Gjera që ndodhi. Panoli është një bukë shkeles që do të zërë faqen më të zezë në histori. Ose nuk do të fute fare. Apo jo, zemën bej. Ata, domos, domos. Historia e mbretit është historia e besnikve të lartëmadhërisë dhe oqaqeve të mëdha. Roft në shpadhmia! Do t'i historian, do të din nga ju me saksi, sa gjyshën bani mërë? Ura? Sa prej tyre ka rënë në fushën e betejës? A ka do një lidhje oqaku ju e direkte apo indirekte me oborin mbretëror? A i ka dhënë oqaku ju e do një ndikë më gjajës të lartëmadhërisë gjatë syrgjënosjes e ti këtu? Për çdo gjë, duhen dokumenta dhe dëshmim. Për të gjitha këto do të betojnë mbi Kur'an ose mbi unë gjithë. Plasoni formularet. Jepi në njëri që është dere madhe, ne jemi fukanit. Po deshe i zoti historian, unë mund të ndimoj me ato fotografit që kam bërë ditë në inaugurimit. Si duke të të në mjelë mirë kë historiani. Halalli ja bëjnë, vetëm të më fusë e emrin në histori. Se po hyrë atje, bërë shi pa vdekshë. Gjandar! Uno! Qoj e këtë letër në post. Është nga zonjusha Shadije për ministri. Unë nëni zoti maksut. Qoj e këtë thonë mërë hajvan. Tarini dyti, po të i dashur daj, ultimin e bëm shumë mirë, po të mjë aventur të këndshme, për të nejmë rrugullur mjë fëmirë. Nën prefekti, këtushëm, nën prefekti, po i këtushëm, është njëri i mrekullushëm. Besnik derin vdekje i nalë të malnis. Habitem se si një njëri i tilë mbahet akoma në këtë post mizerabel. Zoti Maksut Ramo, mund kry shumë mirë detyren e konsulit në vendin vakant të Zvicrës ose të Austrijës. Të lutem zile urgjent këtë punë. A shiko? I dashur daj, të ka njëri shohë gjithashtu një bashkëshort të ardhshëm dhe të daj të me qenëroj në kra për jetë. Pa, pa më te, pa, ha? Zëti mua, A më ti, mare. Zëti mua Rema Krepi, postë komandanti i kësaj nën prefekture, është një Sherlock Holmes i dytë. Që mare? A i njëhë me dhëmbë edhe mbalë, të gjithë elementet e dyshimte, dhe me një të rënë të bilit i që duk. Nuk e kuptoj se si një njëri i tilë manë akoma gradën e në në togerit. Të pakten ta gradoni kapiten i gardës mretrore. A, o një ma këta adi, o një këta. Hajde, femër, hajde. Po që të nua adi një paska të ratusja. Vesh për një gjëmë jenë keqë. Për që fa? Nuk i paska shkruar për gruan një duat andaj. Jenë vetëm, për i ke 5.000. Shtë vjenë turba. Nuk mund të lëmë pa përmëndur me të fuqishmin e në prefekturës
më të pasurin, më bujarin, më burë që do të kishte zili edhe Don Gjuani. Don Gjuani me Kazan. Kazanov. E vërte Kazanov. Po t'i ke beqarë, zdo të dija këtë zilja më parë. Zenel Beon apo Maksutin? E mo, ma qoko, shko. I dashur Dajo, influenco tek mbreti, ta zgjerin deputet të të gjitha në mbrevektura të jugët. Murin. E vërte shka. Lartë me lartë. Falendesh. Hajde, hajde, shema, hajde. Durove 15 vjetë, po fitoj. Ta shohim? Ska të shohim, ka. E i naze të shohim. Qup kje vidje jo. Hajde të shkonesh. Zotri. Ju falem nerit për unimet e sinqerta. Edhe unë ja u shpërblesha në rastet të tila. Pa qa. Letrën do të qoj në post me dorën time. Urgent. O dhe zima këtut, historiani kur këm të vizitoj godin ku a qeni bërgothur gjaj në atë Madrid. Mosme. Nuk e japim. Do të leroni se s'bën. Pash prona jon, edhe një kjovë se kemi bërderi mësat në një tolerim ka patur arsye. Apo jo, zoti Muharem? Zoti Josif, do të në detëroni të përdorim forcë. E gjoja, signori. Do të leroni me njëherë, që sot, me dekret posaqim, do të shpallim vend historik mretro. Nda të shpallim, nda që jo, këj lokali për këtë kolonis italian. Do të themi gjandarve të zjarin. A, po t'ishte puna për gjandarin e të rasim 8 milioni di nostri banete, e poi? Ma arrestoni mua dhe diçka mund të bëhet. Ju të tre vrisni menën e gjeni zgjidhje. Historiani ka ardhur për gjajnë e në altmallnis i cili ka ngrysur ditët e fondit këtu. Gjeni një rrug dalje se në nëshë nga mori lumi. Nuk ka trekti i Banglin, as kryetar bashkijet. Nuk ka drejtor të përgjithshëm burgjesh. Morem, vete keni ndonë. Kur t'i propozojmë shtëpinë në rrugën e nëmbre 3, është me e mirë se kjo. Zoti Kozma, shtin tjetër në zënsit. Qau, Lapi. Pusi. I ziju që kur kam lerë, is me qarë derë më derë, një këmishë të res kam lerë. Shbëhet, more Kozma. Mos donë që historionit të gjvesh këmishën e ti për sadaka? Zënjuse, pa falni. Pusi. Pusi? Mërë Kozma! Që jep në zënsve të shkruajnë për komunën e Parisit? U dim një kush është kryetar komunën e postkomandant atje? Jep për edhe të shkruajnë për komunën e nën prefekturës sonë. Aj! Për zotin Maksuta! Për mua! Tu një tjetër. Paska i dera bërshevike këmë susu ju. Sa të duash? Për shpris një atere. Për të aplasni mërana për historiani? Zoti historian ka interes veçan të shikoj godinu ku ka qënë burgosur gjaj lakë Madrid? Yes. Unë studioj tani. Just now. Don't worry, Mr. Jackson, don't worry. Kur të diqëroni, zoti Jackson? Kur të diqëroni? Do njës. Zoti Karafil. I keni për shpenzimet voglë. Do të përpiqem të ashtu disa dit. Vesh duhet të dini se këta tuajt kanë një këmëngullje që... Godinës duhet të jep një pamin e një burgu të e... Rofsh, ati kanë afilë rofsh! Po doj historianit filloj me ato persona që i plotësojmë kushtet të shkruet emnin historinë e mretit. Tomoro, unë nesër filloj puna! A? O, nesër, tomoro? Mos luaj! Ashtu... Nga dalë, së më vrapë. Dhe të bëj një res me unë që të kalosh dhe Rudolfo Valentinos. Më nëzirë bukur se nuk t'i aparat. Ta bëj me zë. Do t'a zmadoj sa të lartë Madrid si t'i pëlqej dhe historianit. Si do ma bësh? Do të nëzirë vetëm kokën. Ajo të regon që kej brënda. Gati. Mos lëviz, me shëndet. Mos lëviz, me shëndet. Mos lëviz. Me shëndet.
Kur të viti marë? Pas një jave. Po të gjo, të më krej qëmirëse, të krej binanu, të mil dykjani? Mos kime rak, Zen Elbej. Ju qaltis në gjeni dëshmit. Gjaselmani po shet nga gjitha lojet. O burat e ka i. Veli, më bëjë dhe mua një resme. Hadi, më rëndi, mi shtreq. Urdhëroni sotri, urdhëroni, gjapa, gjapa. Ku janë? Nga të gjitha. Ashtë të jakë. Hikë më rëtja të shpatë. Hamë, sa zinë të shpo dhe syrë. Jemë ca kafka, më rëtë. Këtë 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 Një vjetë nga to kafka të italianë. Ashtu, ashtu. Paguaj sa ti. Unë t'i aparati të më japësh mallin. Po dale, dale, prit njerë jam. Unë pa pas të lutem shumë me radhë, të lutem. Pa mërdi si dhe shumë, ku t'i lutem? Ashtu, të lutem. Nga pa. Unë, urdo aparat, urdo. Pa situata, mërë këtër. Mirë, duhet jetë me vlerë këshu. Si dhe që këto kova të vdekur iso bejse. Po shtjeru e ti lejnë lape. Ma shumë shtaj bizuri këto dy pisqolla. Se shkërkon ti, të ysh një histori, gjaba. Shumër po. Dëshmit, sot i krafi. Dokumenta këtu për sheshe të këvan. Hajde, Marti. Pisqollat. Selam, Hoxhë Fendi. E resmet. Dokumentat. Hajde. Hajde, këte, këte, këte. Transportat. Kërësëm kam një lutje. Nuk duhet të më futin në historinë e zogut. Jam antizogist. Bile i tërbuar. Ashtu? Po ju tatë. Dërgomë. A i ka qërën prëmë bërëti. Dërgomë. Kërëse unë nuk duha. Po nuk duha, nuk duha. Po nuk duha, nuk duha. Një këmë rëgomë. Së të rëgomë. Hamë rëgomë. Pusë. Se së pusë edhe mua ta në histori. Unë nuk zë shumë bandë. Po di unë. Mosë mërë. Për kokën e babajtën të kënjej. Zërë e se erëllëm. Po ato sikur e këshin lënë për javën tjetër më. Ikë më thira shanin, si edhe ngëlltukët. O Shejt! Shejt më! Urdhëro! Urdhëro, zoti Makthut. Kanë ardhur halajgjit. Plate, tha duat. Zgjidh një 3-4 për njëre, dhe tjere të njësi. Qërë. Vaj, patron. Oj. Mirë se erdhët, zoti historian. Thank you. Urdhëroni, urdhëroni. Që ta merrni vesh, familja ime ka nxjerrë 3 pashallar, 3 detora burgjesh edhe 4 kadinj. Përktheni ju lutem. Ja përktheni ju, mos e lë. Kurse unë vet jam zot i 5000 kokë baktive. Në këtë zarf keni shpenzimet që do të duhen për letrën dhe për borën. Vajin e çova në magazin. Zoti historian, fëtëria juaj, kjo është pema e familjes ime. Ky këtu jam unë. Tu është rëgjëshim. Do të studioj vetë. Karafil! Zoti Karafil. Një minut. Zoti Karafil. Selimin mos e futni në histori. Gënjen. A i ka qenë pleksur me atat kërë ngritë e sfjerit. Ashtu? Po. Po patët gjithë tjetër e janë i nesër ora 10 alla frënga tek Sarajet e Beut. Faleminderit. I thatë gjithë për mua. I folja për baban tënë që ka qenë një patriot i madhë. Faleminderit. Shumë faleminderit. Mirë sardhët. Hajde, dhe, dhe. Qëto, zëtëria? Shte për i kënaqë. Dan heruat, shumë. Harajt, harajt. Urdhroni, zënjushe. Kanë një lajmë nga daja. Zoti Maksut, vazhdo një punën. Zërë e se një nuk jemi, zënjush. Edhe, mos u shqetësoni fare, shdo që është vëndëri. Vazhdo punën, si shdo ti. Urdhroni. Sejt! Futi brënda. Hajde, futoni brënda. Po ha, mara ju. Mara lufta e parë. Po fillon e dyta. E ju akoma nuk i keni shlyer detyrimet e vitit kaluar. Si urdhër. Do me thënë, do t'i shlyni. Si urdhër. Po të si vjetëshmet? Si urdhër. Po detyrimet e vitit? Si urdhër. Bukur. Ta këthu thonë gjithë një, thjapin një. Atëherë kalonin sekretari. Hajë, brisht! Një minut! Ju e ne nuk e keni bler fotografi në kryministrit të ri. Po ne e blem një janar. Oh, po pse me një kryministrë do rrimne? Ajo ishte e papa Vangelit. Sa bëni riu? Një qerek lekut. Bati hava.
Zoti Jackson thot se në asnjë vend të botës nuk kushton kaq lirë një kryeministër. Po puna është se ne s'kemi asnjë kacidhe. A mund na jepni veresie? Veresie? Ysh, keni turp. Jeni dhe para të hujit. Gjendar, kontrolloja gjepat. Zoti Maksut, po unë s'kam gjepa. Historiani dëgjuar ka dëshirë t'i qeras fshatarët me fotografinë e kryeministrit të ri. Të huajt janë paredhi. Ata po të duan blenë tërë qeverinë. Marini, me që punë shpi, i varnin mund. Do t'i varim, zotin dhe në prefekt. Do t'i varim. Shkonin. Unë e vështirë kjo e juaja. Sidomos këtu. Shpresojnë të mos zgjatë shumë. Janë dhe dy të tjerë, ti fëllë brenda? Të vinë nesër, ato. Dijo, kanë dy sporta me vete. Sportat maja. Mi. Zoti Maksut, historiani të gjuar kam betur i mahnitur nga aftësi tua e profesionale. I thoni se krymë dhe tyre. Me burgun e gjajës, bëhet? Shpeti do t'jetë gati. Oh, yes. Ku gjaja? Ku burgo? Si pas programit, zoti Jackson. Si pas programit. Urdronë. La piccinina! Fiutate mi! Ciao! Un pezzo, un coriume, voglia! Ciao! La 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 Zoti Maksut, mba fjallën! Ciao! Ma shumë mërzit, qketi! Prejtë dhe ca! Nuk pras me... Zoti Karafil! Kaloni për para se kam pak pun! Tu një tjeta! Tu një tjeta! Nga burgu po bërë, pun e ma! Ove limbarove? Ja edhe pak. Pa, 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 e kam qarë, e kam qarë. Ja, këtë do t'i japë historianit. Jo, Revedi, jo. Do t'i ruaj. Të tila fotografina duhem për historinë vërtet. Ti bëj gati ushtarët? Bëj. Ti e oficer në zi, për unë të hakalin. Ashtu? E hakalin, po unë me një lëvizje të glabrojmë mbretreshën. Ti me një lëvizje glabrojmë mbretreshën, kurse unë me dy lëvizje fusë kokën bërë. Daluri, mos lëvizdi! Ku a holla trutne! Në emër të të gjithë nereve të kodit penal. Dhe të lartë madhërisë, ju akuzoj për tratit lartë. Se keni gabim? Nuk është gabim, marmuarë. Loja shahut njët në gjithë botën. Shtu kjo si thua zotrote, po kjo nuk shkon. Po që loj është kjo? Kur kushdo mund të thot, glatrojmë bretreshen? Ndaj mbretit. Shumë e drejtë, zoti Marre. Në vend të mbretit, themi lugat. Mbretëreshës, kuqeta. Një telegram urgjent. Zoti Maksut, ka një telegram. O, zëtë, tjetë nga daja. Me
rastin e 37 vjetorit të vdekjes gjajës mretit, organizohen homazhe dhe përshpirtje për të nderu kujtimin e tij që i nrit shpirti. Zotni dhe zonja, dhe ju o milet, vaje drejtë mërë. Nga ky balkon vazhdimisht ju kam sjell lajme gazmore. Habërti, habërti, protagisti! Sot jemi mledhur dhe përkujtojmë se bashku 37 vjetorin e vdekjes së gjajës së Nalt Madhris. Rovë gjaja Nalt Madhris! Shto t'i të banë? Gjaja i mretit ka qenë një ideator grandios i dinastis Matjane Zogolli. Rok dinastia Matjane Zogolli! Që edukoj një mret i cili historikisht nuk voli as edhe një herë. Qudi të mos gjedhësh një herë? Zoti historian, gjaja i mretit duhet të sër një nga faqet më të ndritura të historis që dora juaj e vyrë do të ketë nerin që të shkruaj. Në këtë rast, juftoj të gjithve të mbajmë 10 dekika zi për gjajen faqësi. Moreti, pse s'më nxi Moreti? Fejso Moreti, me ty e kam. Me mu e ke? Me ty e morem. Me falë. Mbani zi, ju mbani. Pa të të shikni kur të Vitalia. Të telendisur nga 37 vjetori i vdekjes së gjajës së mbretit njofton publikun se zyrat nuk do mbyllen 3 ditë siç është zakoni, por një javë rresht, nga në prefekti. Ju lutem zënju shema sovanoni, pa ju në prefektura më duket e shkret. Ajo thash të të kthejmë me njëherë me të marra provimin e dajës. Aliko, janë për shkelqesin e ti dajën. Më falni, ministri. Opingat e Tarinës janë me nam gjithë mërtin. O, faleminderit shumë. Zonjë zë, zonjushe. Zonjë zë, zonjushe. Zonjë zë të lutem shumë. Zonjushe, priti dhe. Lutem se të më thonë me mërtin. No, no, it's wrong. Excuse me, Mr. Jackson. Zonjushe, sa me t'japësh ministrit financave t'ka mund. Pa, ma të zoti ma shumë. Zonjushe, për shkërqesin e ti, Musa Juka. Hidhi janë dhe lartë. Ullë të marë, ju presë me pagëri. Do t'i me një herëshë. Po, si pa tjetër, po. Zotin e prefekt, unë them të bëjmë një shëtitë edhe nga pylli i Gjekës neve. Yes, yes. Dokë nëjtë që me gjatë. Yes, yes. Pam, pam, pam. Yes, yes. Okay. Mjallë, urdhëroni, zotin Maksut. Kur të kthehemi, burgu i gjajës tjetë gati. Nërëshet të bëjtë falimentosh. Dëgjove, thuj. More, me gjithë mën të pati, zotin Maksut. Për nërë, mos e merë me shaka. Êshtë dhe ndër qeveria tani. Ku janë këta gjanëm? Kaluan 10 ditë. A kemi në njatë bërë nga Italia? E di që kese itë? Ma futot bërënda? Po të gjenë do në dime me gjithë kefë. Bërë, gjinjë të takë. Bravo, Mr. Jackson! E brave! Tukë! Kapot, Mr. Jackson! Oh. E brave, zoti Jackson, e brave! Gati, një minutë këtu, shikoni këtu! Gati! Shumë si shumë. Dhe një barit e një omë dhe
Gjorri Karanfil. Very well, very well. Shpanisje po Gjorri. Gjorri Zenelbej. Firmo se sa nuk është vonë. Prit më në sifkë, prit. Në gazetat thonë se mreti ynë me Mussolinin e ka vaj. Pastaj, po si kur të nërhynë Inglizi? Që Inglizë, mëre? Tër bota ka marrëve se Anglia i ka lënë dorë të lirë duqes. Vendose këta dhe më futë brëda. Eh? Dhe jo mua, Leverdia do të jetë madhe. Që kjo ata, mështë të mërësët? Ha? Vjerë Italia? U fikë, përnder u fikë. Lepo, një kam dorëzuar ati historianit 10 kafka italiane nga lufta 20. Fotë më një brënda dhe gjitha gjitha regulohet. Në kjo, një kërë tukje, dhe në ratë. Zoti Moharen. Si dhe, ikë se në ka ardhë shpirtin majtë hundës. Ikë, ikë. Zoti Mazlom. Pa, ikër të thonë, ikë, ikë, të thonë, ikë. Jeni të pabes, me dhatë fjallë që do më futin përënda! Fërënda me në përdo, fërënda! Po kjo dite e zezë, marë. Ha? Tëra të dëshmi për besni krina i zogët e kondër italianëve? Vaj halën si kur tëra të bje në dorët italianëve. Unë në them të vjellim librin e shënimeve të historionit dhe të adjekim. Jo, sakën. Të marrën veç më parë që ka shkojtë dhe për ne? Drejtë. Warren, ti e ke ndorë. Të vidhët libri urgjent. Miru paqë. Miru paqë. Qetësoni, do t'i lutem zotit historian për ju, qetësoni! Mirë mu për, që mu desmua që i thash Inglisë të më fusë në histori? More kjo karafili mos nëjha i këto para? Muni ha gërmazin e ato t'a bëjit! Kjo është hata! Ashtu thuaj, meri mora! Ju lutem shumë, mereni! Ju lutem shumë! Ja, ja, mbedi, ka qërë këpuk! Në gjallë të veni me qirë histori! Ku borgo, ku qaja, ku qaja? No, me më fut mua në histori dhe mërë këto si qira, jo! Ikë mërë të! Ikë mërë të! Po? Mihal Gjekolari! Mazlum Sherifi! Selim Katramaja! Qani Miza! Zenel Bej Velibishti! 20 të neqem për Vajulliri! 50 ok gjarë! 3 desh! 30 kg lesh! E mo leshin aty për kokë do në leshin! Qiko që ka shkërit për hynere tona! Kë ka vjellur libën e logarisë, Zenel Bej? Qëtu, am? Vjetë turë, po të dërësi! Pare po ke kjene 20 vjetë ajdut, pare! Vjetë ynë, sovrani August Zogu i parë, shpalli fejesin e ti me princeshen hungareze Geraldine Aponu. Pra më në fund, Shqipnia u ba me mretnesh. Në të mëllinë sa e mretneshe shqiptarëve të Geraldine, ashtë e bie kondit Julius Aponu, dhe i konteshës Virginia Gladys Stuart. Kërështi me një dinasti të vjetë e magjarë. Ka lezet, mbreti në beqar droj vërtet për mori nga i delfisnike. Ja vlen, i konteshë ungareze tani do në bëndë mbretëre shqiptarë. Po, politike hollë. Zogu po në lidhe reante dhe me Ungarin. Me siguri i Salembroza dëshëron të shpallet mbreti shqiptarë ungarezve. Më po, Josifi për në shastis të gjithëve. Lindi në të malnije e soj Geraldine. Princesha Geraldine... Kam bëshur dy njanë, o dosje italin, këtu o s'ka, ju di rovë fjanë gjeni. Bëhet që, zoti Maksut, s'po marrë veç gjë. Largo, shtiu pak.
është pak. Merë më me vete, karafil. Po, në gjithë di plak maskara. Karafil, alarm! Më kinë! Më kinë! Qëshme? Ju gati be? Ju të vengjel! Që kam ndodhur më, gafur? Zoti historian the u qafën. Kam bërë, kam bërë, kujdes, shtanere, grire. Agapitemu. Pala. Mbaje vetën, zoti historian. Mbaje vetën. Aman, kujdes, kujdes. Aman, mërë, aman. Aman, që zë është njeri, jare. Në më është ljopën. Zoti Karafil, Ahman, bërë që mos i kome se lemos, meret vesh në palatë mbretëror. E gjanë. Pak e vështirë, ha? Do të përpiqem të mbaj disa ditë në prefekturë. Po të kishe para, do të aqoja për kurim një anin. Para? Qetso, qetso. Ga dalë mërë hajvan se e vrave. Po si kur t'japim gjysën e fondit, që është saktu për strehen vërfnore. Po, po. E s'kjo pun të nërët. Zorë se dalim. Mirë, po t'japim gjitha. Po, po, gjitha. Dakord. E të kejtë. Dhurata dhe bagajet mi sinim brapa. Që edhi më zëpër? Mosë se këndisë, zoti Karafil. U fikëm. Beti pashkruar edhe histori. Mos, ma. Shy ty që shpëturëm. Po tani? Tani? E. Tani gjejmë urgent librin e historisë. Shumë mirë. Morim vërqe shkruar aty për ne. Po, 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 po. Dhe gjojë morim. Absyt, Marqok, më nësirë dhe shprap librin e dukaristi. Hajdi, suni tani. Hajde, morim e halëmë. Hajde, morim e halëmë. Hajde, zëti, mazlëm. Këtë jeti më? Ja mund se në lbej unë. Ja, lor, ti që me të rëmbe. E më, këtë e gjë? Nuk. Ha? Ja, rëmke, e shikona të atje, e shkoke e gjajës. Gjante, kam shpirt, kam, se ti e di e kam zët i zëvedor. A më, në më të ndërë me 10 talian të mi. Ashtu, e më rofsh. Një, dy, tre, katër, pesë, gja, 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 si e ka të ndisur, gja, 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 gja. Këtë fshevra të qera të liber. Idiote? Qër? Ato do të dëshmojnë kundra nesh. Që të dëshmojnë? Të gjitha. Qëfar di më? Këtë turmë që këtë, dhe u tërëme, këtë gjatë burë. Iko gje librin, iko pëtove gje librin. Se
Nel Beu Beu Velej Bishty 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 Strong Strong Man Man Vith Vith Strong Ja tak thote Për mu e ka lavin For Vithes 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 The Dynasty Grand Family Family Of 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 Districts Districts Of Starina Of Starina East Strong man Valer Shqip as gjin laps të marvesh. Po kështo është e shkruar këtu më në Zenelbej. Arfet janë Shqip Zenelbej. Apo jo zoti Muarrem. Unë them të threcin veliu. Se aji atot për këto pun. Zenelbej Velibishti. Urdra. Beu më i pasur. Më i fuqishmi. Më i të mërshmi. Më i latarshmi dhe më i pangopuri. Si ore? Ky be i shterp është i zoti veç për grabitur myllërtën. Mjaft. S'kam ç'bëj zënë Elbej. Vetë më lutu të them çka shkruar. Një morali. Po këto janë shifër. Shifër, shifër janë. Është mosha e grave të zotit Zenel. Pse mor dha ato i ka shkruar? Po si? O. Ingrisë, ingrisë. Të bëj kush të peshkun e korrizit atje. Po kam fajin vetë se e mbajta e këtu. Në plëm të dorës e mbajta. E mbajta. Mund të besohet shtratin e grave. Falni. Besohet. Rezili. Për mua shkruan aty. Ma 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 ma. Ale, për ty. Maksud Ramo. Nën prefekti Tarinës. Ky kopuk e bir kopuku. Udo. Mjaft. Ky parazit që heq vetë. Mjaft thash. E dëgjova. Të tha mjaft ai. S'ka nevojë. Beqe. Deli. Po për mua çfarë do të bëj? Mu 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 mu. Hel, na fal. Muarrem Akrepi. E Muarrem Akrepi që heq veten si Sherlock Holmesi. Është një badakçije, një kusar që s'e ka shoku. Lera e Xhvajti, komedi fare. Kujtonim Gomez ato fjalë vërtet i kishe shkruar historiani. Bezo. Zogu ka ardhur nga Serbia me ndihmën e Pashiqit. Gruan nga Hungaria, historianët nga Anglia, berberët nga Italia. E një mbret që sjell berberët nga jashtë nuk i duhet prerë mjekër apo? Koka. Koka sigurisht. Ulak, ulak, ulak. Kur shpërni morën për ti. Ne jemi.